Të nderuar shikues, u kthyem sërish në studio. Do vazhdojmë të flasim për librin Bardhësitë e Adheut, apo thënë ndryshe një enciklopedi e dëshmorëve, e cila vjen nga autori Afrim Mustafa, të cilin kemi të ftuar edhe në studion e programit të Mëngjesit. Zoti Mustafa, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë përshëndetje për gjithë teleshikuesit edhe për juve në studio. Një libër shumë voluminöz, do të thotë që po e shohim me 240 promovime dhe që ka kërkesa tjera për të promovuar. Çfarë keni paraqitur në këtë libër, zoti Mustafa? Po, është e vërtet, por paraprakisht dua t'ju falenderoj unë Televizionin e Kosovës, mediumin gjigant në shtetin tonë dhe për publikun tonë dhe më gjerë, i cili i pari e bëri sensibilizimin dhe e dha lavin për dalin në dritë të kësaj enciklopedie, disa vite më parë në ekzemplar të kufizuar, dhe kuptohet që televizioni juaj vazhdon ta bëjë këtë sikurse edhe sot. Është kjo një enciklopedi e vlerësuar nga të tjerët, është një libër i cili përfshin 3000 dëshmorë të 3 luftrave çlirimtare, dëshmorët e luftës çlirimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dëshmorët e luftës së UQPMB-s dhe dëshmorët e luftës së OÇK-s në Maqedoni, pashtu 2 lavdite tjera cilat dolën pas ushtrisë çlirimtare dhe nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Pra këtu janë gjithsej 3000 dëshmorë për rrugtimin e popullit shqiptar në rrugtimin 3000 vjeçar dhe përveç dëshmorëve të prezantuara brenda kopertinave të këtij libri kemi edhe shumë dëshmi, argumente dhe dokumente të tjera gjithë përfshirëse, gjithë kombëtare nga vitet 1878, nga lidhja e Prizrenit, një ngjarje madhore kombëtare, deri në ditët e sotme apo deri më datën 14 dhjetor të vitit të kaluar, që sapo e lëm pas, kur Kosova, shteti ynë, u bë me ushtrinë e saj, pra Kosovo me ushtrinë e Republikës Kosovës, e cila doli dhe erdhi dhe u realizua falë gjakut të dëshmorëve të mira, dëshmorëve falë sakrificës së mira, adhetarëve në për dekada, në për vite e në për shekuj. Gjithashtu, libri ka dhe argumente dhe dokumente të tjera, si që janë 93 masakra serbo-barbare të kryera në Kosovë, në për lagje, në për vendbanime të ndryshme, në për qytetet të Kosovës gjatë viteve 1998-99, si dhe edhe 2 masakra slavo-maqedonase të kryera në vitin 2001 gjatë luftës në Maqedoni, dhe shumë argumente të tjera, dokumente të tjera, pra 93 masakra nga gjithsej 420 masakra sa janë kryer nga policia pushtuese vrastare serbe gjatë luftës në Kosovë. Po nga erdhi motivi për të shkruar këtë libër kaq të ndjeshëm? Po motivi ishte jashtëzakonshëm, ishte i fuqishëm, sepse unë pata nderin të veproj edhe vetë drejt për drejt si gazetar i luftës, si reporter i luftës, fillimisht në zonën operative të Drenicës, për nga e ka oborimin e gjithë ushtria çlirimtare e Kosovës dhe lavdit tona çlirimtare, ku fillimisht isha në fshatin Prellos të Drenicës, në bashkëpunim dhe bashkëveprim me komandantin e njohur të luftës së UÇK-s dhe njërin nga themeltarët e UÇK-s dhe bashkëluftari Adem Jasharit, kryekomandanti tonë legjendar, zoti Jakub Nura, tani e prori FSK-s, dhe ku prej nga Prellosi, nga Likosi, nga Qerezi, nga Likoshani, ku kam takuar dhe bashkëvepruar me plot luftar të lirisë, kam raportuar për Televizionin Shqiptar të Tiranës, që ishte dritarja vetme informative për mija apo miliona shikues, miliona shqiptar në atë kohë e vetmi, dhe ku pra pata nderin të raportoj për këtë televizion dhe për televizionet e tjera, dhe për media të tjera, dhe për Deutsche Welle dhe për pjesërisht edhe për zërin e Amerikës, por edhe për disa media si Gazeta Fakti në Shkup, Gazeta Kombi. Që nuk ka qenë e lehtë apo jo? Sigurisht që ishte diçka e vështirë, por kjo është një nga motivet e kësaj pune, për të pashtu kam njohur gjatë luftës edhe shumë veprimtar, bashkëluftar, tani janë një pjesë të tyre janë në altarin e lirisë. Ky është njëri nga motivet, por motivi kryesor ishte që të gjithë ata që dëshirojnë të dinë informacione për heroizmin dhe për trimëritë e dëshmorë, për lavditë e luftrave çlirimtare, ti kenë ato të përfshira të përmendura brenda kopertinave të një libri, siç është ky tani që ka
1000 faqe apo ka 1841 faqe. Po, pra 1841 faqe. Ju tha që është shkruar për 3000 dëshmorë, pastaj ka fakte, argumente, dokumente të rëndësishme që ju keni përmbledhur. Sa ka qenë vështirë ti sjellni gjitha ato në këtë libër? Jashtëzakonisht ishte e vështirë sepse vetë ky volum tregon dhe vetë kjo punë dhe vetë gjithë përfshirja të gjithë dëshmorëve dhe pa asnjë mungesën dhe pa mungesën e asnjë informacioni për secilin dëshmor, i cili këtu është së paku me nga një fotografi dhe me pak biografi, por vullneti ka qenë më i madh dhe më i thellë se vështirësitë të cilat janë të kaluar, por normalisht që kam bashkëpunuar me qindra bashkëveprimtar, bashkëluftar, njerëz të cilët i kanë njohur dëshmorët, kanë bashkëvepruar me dëshmorët, kanë bashkëluftuar me dëshmorët dhe me familjarë të dëshmorëve dhe me shoqata të dala nga lufta, siç është shoqata e familjeve të dëshmorëve në nivel të Republikës Kosovës, të Shtishtimtarit të Kosovës dhe kryetari i saj zoti Xhavet Jashari, i cili vjen nga familja emblematike Jashari, Prekazit, me cilin po ashtu kam bashkëpunuar dhe kam një bashkëpunim shumë të shkëlqyeshëm. Dhe po ashtu është vëllai i dëshmorit të kombit të rënë me kryekomandantin legjendar Adem Jashari, Faik Jashari, por edhe me veprimtarë të tjera gjithandej trojë shqiptare, me ata të cilët i kanë njohur dëshmorët, kanë vepruar me dëshmorët, qoftë që kanë qenë edhe në për shkollime me dëshmorët, në për veprimtari të ndryshme kombëtare dhe kanë luftuar edhe me dëshmorët në për të 3 lufta shqiptare në Kosovën lindore dhe në Preshev, po ashtu edhe brenda kësaj libri, brenda kësaj enciklopedie janë edhe 71 dëshmorë të Shqipërisë, nga Shqipëria të rënë në Kosovë dhe në Maqedoni gjatë viteve 1997 deri në vitin 2000. Pra përfshin gjitha trojet, nëse më thënë. Po ashtu gjitha trojet, si dhe edhe 3 dëshmorë shqiptarë amerikanë që ranë po ashtu, që erdhën me batalionat Atlantiku dhe ranë për lirinë e Kosovës, Mehmet Yll dhe Agron Bityqi, si dhe gjithashtu brenda 3000 dëshmorë të prezantuar brenda kopertinave të kësaj enciklopedie janë edhe 3 dëshmorë nga shtetet tona, shtetet e ndryshme mike them që kanë ardhur, kanë vepruar, kanë luftuar dhe kanë dhënë për lirinë e Kosovës. Është algjeriani Murad Mohamed Ali, është francezi Pierre Arnaud Paillard, si dhe italiani Francesco Bider-Biela, të 3 të rënë me emblemën e UÇK-s në pranverën e vitit 1999 në Kosovë, përkatësisht në zonën operative të Dukazhi. Çfarë dallon këtë botim nga botimet tjera që dalin thuajse çdo javë në treg? Apo vetë mënyra se si e keni sjell, ndoshta edhe koha sa është dashur që të sjellet këtu, e bën më të veçantë? Po është koha, janë faktet, janë dokumentet, janë argumentet dhe është gjithë përfshirja, sepse është i pari dhe i vetmi libër, enciklopedi që përfshin në tërësi të gjithë dëshmorët, cilët kanë ardhur në 3 luftra, po ashtu edhe 28.777 fakte, dokumente dhe argumente, gjithë kombëtare, gjithë përfshirëse, nga vitet që e theksova më parë 1878, nga lidhja e prezident deri në ditët e sotme apo deri në kohën e formimit të ushtrisë së Republikës Kosovës, në 14 dhjetor vitit 2018. Këtë që në pyetjen tuaj se çka e dallon, këtë kanë thënë edhe të tjerët, edhe personalitetet të ndryshme të jetës publike, akademike, institucionale, po ashtu personalitetet nga luftrat e UÇK-s general të këtyre luftrave, të cilët kanë folur, kanë shkruar dhe kanë publikuar në media të ndryshme deri tani mbi 400 media, mbi 400 herë kanë folur dhe shkruar për këtë enciklopedi, personalitetet si janë edhe akademikët tashmë të ndjerës Stavileci dhe Pajazit Nushi, që janë një nga recenzentët, si dhe Mehmet Halibi, po ashtu generalet Shukri Buja, Kudusi Lama, Sabri Kishmari, veprimtari i njohur, Dislim Zirapi, doktor Jakub Krasniqi, që është njëri nga redaktorët kryesorë apo kryeredaktori kësaj enciklopedie, doktor Farush Rezgjepi, e tjerë cilët kanë folur, shkruar dhe publikuar për këtë, dhe janë mendimet e tyre cilët e kanë vlerësuar jashtëzakonshëm dhe tani mund të themi se nuk e kemi asnjë vërejtje në këtë. Dhe kjo është më e mira? Po sigurisht kjo është më e mira, respekti më i madh. Thamë se ju keni sjellë një numër të madh të rënëve për liri. Si jeni qasur ju? Si keni paraqitur ata?
Po, sigurisht që 3.000 dëshmorë që janë prezentuar këtu janë së paku me nga një fotografi, pastaj edhe me pak biografi, kuptohet jo për secilin në mënyrë të barabartë, por për secilin nga pak, duke filluar nga kryekomandanti legjendar Adem Jashari dhe familja Jashari, e cila është një familje emblematike, e të cilës normalisht i kam kushtuar pak më shumë hapësirë, edhe pse jo të madhe, sepse për të shkruar për familjen Jashari dhe për heroizmin e tyre, për lavditë e Jasharëve legjendar, duhet shkruar ndoshta edhe më shumë se kaq dhe më shumë se një libër i tillë. Po ashtu edhe dëshmorët e tjerë janë prezantuar me fakte, me dokumente, me argumente, është kuptohet lindja, dita e lindjes, shkollimi, emancipimi e tyre, veprimtaritë e tyre kombëtare dhe veprimtaria kryesore, luftrat e UÇK-s dhe rënia e tyre për lirinë e Kosovës dhe për lirinë kombëtare. Ju thatë se mungojnë libra të tillë dhe ky është i vetmi që keni sjellë ndoshta të 3.000 dëshmorë apo jo për shkrimin e tyre, se çfarë ka ndodhur në atë kohë. Sa ka qenë e vështirë ndoshta edhe sa keni gjetë për kraje ju që të sillni këtë libër? Këto që i përmendëm deri tash janë shumë të mira, shumë të këndshme, përfshirë edhe botimet, edhe fjalët e personalitetit, edhe promovimet, por ajo që dua të theksoj që është një mangësi dhe ndoshta edhe fatkeqësi, sepse deri tash nuk kemi marrë atë përkrajën e duhur për ta botuar edhe për ta ribotuar këtë enciklopedi, përkundër kërkesave që kemi bërë dhe tash të fundi kemi bërë kërkesë edhe drejtuar zyrës së kryeministit të Republikës Kosovës zoti Haradinaj, para disa javësh është fjala, por nuk kemi marrë përgjigje, sepse qëllimi është që tani kjo enciklopedi përveç botimit që do të duhet të bëjmë me ngjyra, sepse tani për tani është botim pa ngjyra. Ky libër edhe të përkthehet në gjuhë të ndryshme të botës, në mënyrë që bota demokratike dhe shtetet cilat e kanë ndihmuar Kosovën për ta fituar pavarësinë dhe për ta fituar lirinë, të dinë dhe të kanë informacione për heroizmin e 3.000 dëshmorëve të cilët janë përfshirë brenda kësaj enciklopedie. Me këtë rast do të përmendi për kontribut vullnetar të kohëve të fundit për promovimin e këtij libri të njëri nga personalitetet e njohura të kombës shqiptar, një veprimtar, një bashkëlufttar, një ish epror i 4 luftrave çlimtare, përfshirë luftën në Kroaci dhe 3 luftrat Kosovë, Kosovë Lindore dhe Maqedoni, është zotri Enver Avdyli Rafuna, një veprimtar i njohur në Kosovë, i cili po ashtu ka një shoqatë humanitare, brenda së cilës bën shumë humanitete duke ndërtuar edhe shtëpi për skandalët për çka ka folur radio televizioni i Kosovës, pra zoti Enver Avdyli Rafuna, i cili ka përkrahur me mundësitë e tij në promovimet e kohëve të fundit të kësaj enciklopedie dhe ka premtuar me shumë mirësi, me dashamirësi, duke respektuar këtë punë, këtë vepër, se do të bëjë edhe më shumë në të ardhmen, do ta shohim së bashku me një gjatë jupin nga shtimja. Përshëndes pra sidomos komandantin Enver Avdyli Rafuna, komandant Hoxha, dhe gjithë ata që sadopak kanë ndihmuar dhe vazhdojnë ta ndihmojnë, e tani është misioni për përkthimin e librit, e në këtë kontekst do të përmendi edhe kontributin për promovimin e librit të komunës së Suarekës dhe komunës së Istogën me kryetar Balimo Arreme dhe Hakena Gova, të cilët mënyrë simbolike apo në mundësitë e tyre kanë ndihmuar para disa javësh për promovimin e kësaj enciklopedie. Përmendëm që ky libër është promovuar më shumë se 240 promovime pra kishte libri dhe sfundi nëse nuk gaboj kishte edhe në Shkup. Po si po pritet libri nga njerëzit, nga ata që kanë pasur mundësi ndoshta të kenë edhe nga afër librin? Ka një ajo e mira e kretë kësaj është ka një mikpritje, një mirëpritje. Dhe një interesim besoj për ta pasur. Interesim të jashtëzakonshëm dhe ka porositë shumta për ta pasur, përkundër pamundësive për të shërbyer të gjithë me këtë libër, sepse vetë volumi, vetë botimi është jashtëzakonisht i shtrenjtë dhe ka një kosto dhe unë kam propozuar edhe qeverisë Kosovës që me projektin tim që secilës familje të dëshmorëve të adhurojmë nga një ekzemplar dhe të nderojmë, sepse është nder për qeverinë e Kosovës që të adhuroj familjeve të cilët i kanë sjell ata qeveritar dhe me respekt që i respektojmë normalisht. Mirë po presim që kjo të ndodhë, por promovime ka pasur gjithandej
Kosovës dhe shqiptarisë, mund të themi. Kohëve të fundit kishim promovime edhe në Shkup, më herët edhe në komunën e Strugës, pastaj në komunën e Çajirit, në Bashkinë Islame të Republikës Kosovës, në Bashkinë Islame të Maqedonisë dhe në shumë vende të tjera, përfshirë 2 promovimet e para që i ka organizuar me shumë respekt dhe me shumë profesionalitet dhe me shumë solemnitet Komuna e Ferizajt në udhëheqjen e ish-kryetarit Bajrush Xhemali dhe të kryetarit aktual Agim Aliu, të cilët kanë bërë promovime solemne të kësaj enciklopedie, por që pritet edhe ta ndihmojnë ashtu siç kanë thënë, sepse kanë ndihmuar vetëm në promovimin e kësaj. E urojmë që kjo të ndodhë. Po sa ku është dashur që të përfundohet libri? Që se jemi kritë në minutat e fundit të programit. 18 vjet nga viti 2001, pas përfundimit të luftës së UÇK-s në Maqedoni, e deri në ditët e sotme apo deri para disa javësh kur është bërë botimi apo botimi ekskluziv, super ekskluziv i kësaj enciklopedie, cila tani ka, siç e theksuat ajo, 1141 faqe dhe për cilën është dashur shumë kohë, po ashtu është dashur edhe për punën e dizajnit dhe me këtë rast unë do të përmendi një shtypshkronjë e cila kohë të gjatë nuk them shumë kohë nuk na ka marrë para fare, është shtypshkronja KGT me pronarin Tom Gashin nga Prishtina. Dhe sepse vetë dizajni i kësaj kushton jashtëzakonshëm dhe kushton edhe kohë, edhe mund dhe djerës dhe kështu me radhë. Pra gjithë ata i përshëndes që në një formë apo në një tjetër, duke shpresuar se tani më në fund institucionet tona do ta përkrajnë botimin me ngjyra. Dhe besoj shumë që e meriton. Ne të falenderojmë shumë zotrin Mustafa që ishit sot në programin e Mëngjesit dhe diskutuam për këtë enciklopedi të dëshmorëve. Uroj që ky libër të përkrahet shumë më shumë në mënyrë që gjithë ata që do të kenë mundësi ta kenë afër tyre. Shumë faleminderit për këtë testuar, për këtë prezantim, për këtë promovim në kuadër të sensibilizimit të RTK-s për enciklopedinë Bashkitë e Adhet. Unë përshëndes gjithë televizionistët në veçantë, përshëndes familjet e dëshmorëve kudo që janë, bashkëluftarët e mi, invalidët dhe luftarët e 3 luftrave dhe gjithë ata që kanë kontribuar për Kosovën dhe vazhdojnë ta bëjnë këtë edhe tani në këtë çaste dhe gjithmonë. Natyrisht se fal tyre ne e gëzojmë edhe lirinë sot. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, në vazhdim shkohet të shkputemi me pak marketing, më pas kthehemi sërish në studio, qëndroni me ne.